në fazën e përfundimit punimeve të fazës parë të një bloku banimi, e cila përfshin disa rrugë dhe rrugica në një zonë të lagjes numër 2 të qytetit të Shkodrës. Aktualisht po punojmë tek rruga 1 Qershori dhe po vlerësojmë ndërkohë projektimin e fazës tjetër për rrugët e tjera, të cilat janë pjesë e një bloku që nuk ka qenë formalizuar dhe nuk ka pas shërbime. Kështu kemi nisur punimet për kanalizimin e ujeve të zeza, të bardha, ujin e pishëm. Kemi kryer shtresat asfaltike këtë kësaj faze dhe gjatë ditëve nën vijim do të vijojmë ndryshimin rrugor. Sot vlerësuam gjithashtu edhe pjesën që na duhet për të përfunduar të gjithë rrugët e tjera, të cilat në fakt nuk kanë kanalizime dhe do duhet të lidhen me shërbimet. Kjo është puna që ne po kryejmë dhe unë shpresoj shumë që ne ta bëjmë këtë me të njëjtin ritëm sikur se kemi punuar deri tani. Duhet falenderoj banorët që kanë bërë të mundur që të bashkëpunojnë dhe të japin ndihmën, e nga ana tjetër shpërblimi jon do të jetë në vijim për të projektuar dhe për të vijuar, për të kryer të gjithë bllokun ashtu sikur se ka qenë dhe mbetet premtimi. Kuptohet të gjithë ky investim bëhet me fondet e Bashkisë Shkodër, me fondet e qytetit të Shkodrës dhe për këtë kanë kontribut të gjithë banorët e Shkodrës. Ne përpiqemi që të menaxhojmë parat mirë në mënyrë që të bëjmë të mundur që hap pas hapi të realizojmë atë çfarë nuk është realizuar prej 30 vitesh dhe ne vazhdojmë ta mbulojmë sot. Kuptohet me një sfidë jo të vogël, duke punuar mirë dhe duke përpjekur që të menaxhojmë mirë fondet që mbledhim dhe administrojmë nga qyteti Shkodrës.